Fillimi i punëve për hapjen e bulevardit Blagoja Toska në Tetov vazhdon që edhe më tutje të mbetet peng i mosmarrveshjeve ndërmjet të dy familjeve dhe një kontesti gjyqësor në mes të komunës së Tetovës dhe disa qytetarëve, shtëpitë të cilëve duhet të rënohen. Rreth 17 palë që do duhet të nënshkruanin marrveshje me të cilën pajtohen që prona e tyre të ju merret nga autoritetet komunale dhe në këmbim atyre të ju ofrohen mjete financiare, që shumica prej tyre edhe i kanë marrë dhe i kanë lëshuar shtëpit. Nga këto, vetëm dy palë nuk kanë ngelur të kënaqur, edhe atë siç thon nga komuna e Tetovës, kryesisht problemet i kanë pasur mes vete. Komisioni i formuar nga Këshilli i Komunës së Tetovës për bulevardin Blagoja Toska në Tetov, i cili është formuar me qëllim që të gjejë zgjidhje për problemet pronësore juridike të personave, nuk ka arritur që të gjejë një zgjidhje të tillë. Komisioni në fjalë, sipas kryetarit të Këshillit të Komunës së Tetovës Bekim Mehmeti, ka dalë në teren dhe ka verifikuar se ku qëndron problemi. Megjithatë, nuk ka arritur të parafrojë qëndrimet në mes palëve, të cilat kanë mosmarrveshje në mes veti. Tani ne si komision kemi dalë në teren e kemi verifiku ku qëndron problemi dhe mundohemi që t'i gjejmë një zgjidhje sa më të shpejt, me qëllim që edhe aty të fillohen punët. Vlerësoj që sa i përket pagesave, do me thonë nuk ka asnjë problem, sepse qeveria na lëshoi mjetet sa i përket kompenzimit të tokave të pronarve, dhe pjesa tjetër sa që dim të gjithë ne, do me thonë bëhet fjalë për dy familjet të cilët realisht kanë probleme në mes veti dhe ne si komisioni këshillit të ndojmë që të zbutim dhe të gjim një zidhje. Në ndërkohë, nëse nuk gjindët zidhje, atëherës do të drejtohena me siguri gjyqit i cili me siguri do marrë një epilog dhe pastaj në atë epilog do duhet të shëndrym edhe në vepër. Këshilltari i Aleancës për Shqiptarët në Këshillin e Komunës së Tetovës, që është edhe antar i Komisionit për gjetje në një zgjidhje të problemeve pronësore juridike për bulevardin Blagoja Toska, Arif Selami, thotë se antarët e komisionit nuk kanë realizuar takim me ato palme të cilat komuna e Tetovës është në kontest gjyqësor për të gjetur një zgjidhje rreth këtij problemi. Ne ishim tre këshilltarë, pra kryetari dhe di koordinatorët, për shkak se të gjithë koordinatorët e grupeve të këshilltarëve janë pjesë të këtij komisioni, pra kryetari i komisionit dhe përgjithësia e sektorit për urbanizëm. Pra ne ishim vetëm tre veta. Ditë ishte një takim, unë mendova se do jetë pak më formal, po ishte vetëm ne tre veta, nuk morëm pjesë tjerët dhe shkuam rastësisht u takuam me banorët e lagjes aty. Do thotë ne nuk patëm mundësi të takohemi edhe me atë pale, cila është vetëm e vetëmja pale, cila është me njerë shtëpia e parë, që se lëshohesh me njerë prej urës, që është këtu në afër spitalit, dhe pjesa tjetër është dërmuesi, si pas informatave që kam të sigurta, do të thotë janë 17 pale, dikund 2-13 pale janë veç i kanë marë dhe të hollat. Do thotë edhe 2-3 pale tjerë janë pajtu, këtu ka kontest komunet të Tetovës dhe kontekst gjithësor, si pas informatave, vetëm me di pale. Për ndryshe rikujtojmë se projekti për hapjen e bulevardit Blagoja Toska premtohet nga kryetaria e komunës Teuta Arifi që nga mandati i saj i parë në krye të komunës, gjegjësisht në vitin 2013. Për realizimin e këtij projekti vitin e kaluar konkretisht më datë 26 nëntorë, Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka ndarë mjete financiare rreth 29.500.000 denarë, për hapjen dhe rikonstruimin e këtij bulevardi shumë të rëndësishëm dhe të shumë mirë pritur nga qytetarët, për shkak se hapja e këtij bulevardi do të shkarkonte në masë të madhe komunikacionin e stërngarkuar në pjesën qendrore të qytetit dhe në shumë rrugë të tjera të qytetit të Tetovës.